E vazhdojmë tutje, programin e mëngjesit për t'ju informuar edhe njëherë se Kosova sot, pra me 18 maj, hyn në fuqi faza e dytë e lehtësimit të masave kundër COVID-19 për diskutuar më në detaje për veprimtaritë të cilat do të rinisin punën dhe kushtet që duhet plotësuar dhe mënyrën se si do të funksionojnë. Unë në një linjë të drejtë për drejtë jam me zëvendësin e Ministrisë së Shëndetësisë zotrin Fajkoti. Mirëmëngjesi për juve. Mirëmëngjesi për juve. Si keni filluar ditën sot? Më thoni pak se jeni shumë angazhime dhe besoj se jo bash letë. Po e kemi përfundu mas mes natës në Romë, ta është fillu më herët, sot kështu orari e të saj kohë kësi soj është. Një për ditë shmëri për i dy muaj të tërë që po ju për cilë gjithë stafin e ju i, kështu që shumë fare mirë jemi në korrent të trasaj që po bëni. Fajk, jam këtu për të informuar edhe njerë gjithë shikuesit tanë se sot do të rinisin me fazën e dytë të hapjes e disa prej veprimtarive, kushave të ndryshme të bizneseve që do të funksionojnë. Dhe më thoni pak për këto lloj veprimtarish se na shpjegoni si do të jetë mënyra e funksionimit, kushtet që ata duhet plotësuar për të nisur punën, karshi masave që duhet i kemë për bazë. Po, si që thate dhe ju, thate që të në faza dytë e hapjes graduale ekonomike, përkatësisht fillon veprimin disa veprimtarive, si që është tregtia me pakic, pas taj pune e stomatologve, fizioterapeutve, floktarët, tregu i gjelbër, gjithashtu, sektori i gastronomisë, shërbimet merë me veti, transporti e kurullor, transporti urban dhe ndërurban, qendrat e thirrje, si dhe hapja muzeve dhe galerive. Gjitha këto veprimtari duhet të fillojnë punën me një kujdes shtuar. Ministria e Shëndetësisë ka përgatitur tashmë udhëzuesin sipas rekomandimeve të Institutit Kombëtar të Shëndetit Publik se si do zhvillohet veprimtaria në këto shërbime dhe ai sot do të jetë në dispozicion të gjitha atyre që bëjnë pjesë në këto kategori. Atu do të ketë udhëzime të veçanta për secilën kategori se si do të punojë shembull stomatologu, si duhet veproj tregu, si duhet punojnë floktarët dhe shumica punëve do të kryhen kryesisht me termine për jashtë këtë sektorin e tregut gjelbër dhe gastronomisë me element kryesor që duhet fokusuar dhe që duhet ta ketë parasysh qytetarët është që shërbimet do të bëhen për klientët të cilët janë të obliguar të bartin maska. Ndërsa elementi i dytë i cili duhet theksohet këtë rast është rujtja e distancës fizike. Do të thotë janë dy elemente shumë të rëndësishme, të cilat duhet të kemi parasysh si ata që shërbejnë, si ata që marrin shërbime. Rujtjen e distancës dhe përdorimin e maskave, sepse ne po hyjmë në një fazë tjetër, do të thotë hapjes graduale ekonomike, e cila po zhvillohet në një kohë kur vendi jonë regjistron ende raste pozitive për COVID-19. Pra gjatë ditës për them edhe një herë, gjitha këto veprimtari do të kenë në vefasën e Ministrisë së Shëndetësisë udhëzuesin dhe përgjithshëm, i cili ka specifika për secilën veprimtari se si duhet veproj tash etj. Sipas parashikimeve tuaja, janë të gatshme gjitha këto të përmbahen rregullave, do të ketë komision apo inspektorat i cili do ta verifikojë se si po shkojnë punët, sepse kjo do të jetë një fazë rivlerësimi deri me datën 1 qershor, besoj. Është shumë e rëndësi që vetë bizneset të përmbahen udhëzuesve, sepse kjo para gjithash krijon një mbrojtje spari për ta, pastaj edhe për klientelën e tyre. Normalisht që inspektoratet e ndryshme, tresorve ndryshme, dhe të ambikqyrin punën e tyre, për aja që ka mund të thuhet që shtani është që qytetarët pak sa e kanë keq kuptuar mesazhin e hapjes graduale ekonomike dhe shihet duke filluar nga mëngjesi sotëm që ka lëvizje në grupe, dhe për ma keq ka numër të qytetarëve cilët fare nuk bartin maska. Dhe të të hapja graduale ekonomike nuk nënkupton fundin e pandemis, por nënkupton kalimin e një fazë tjetër me relaksim të masau, për të dhenë ma shumë frimari ekonomis, por gjithmonë duke mos haruar faktin që shëndeti është shumë i rëndësishëm dhe duhet kujdesemi në instancë fundit edhe për atë si që kemi bërë deri më tani. Okej, e thamë se është fazë rivlerësimi, që ka nënkupton kjo deri me datën 1 qershor? Jo, faza rivlerësimit nënkupton që veprimtarit cilat tani janë të lejuara, do të ushtrojnë punën e tyre dhe në qo se gjithë shka shkon si pas planën, në qo se ato u përmbahen u zuzve, regullave, në qo se shojmë që situata epidemiologike në teren
nuk ka ndonjë përketësim, përkundrazi vjen duke u përmirësuar, atëherë kjo krijon mundësi që disa veprimtari të cilat janë, themi ashtu, në pikpyetje për fazën e tretë që pritet fillojnë më 1 qershor, fillojnë mbas edhe më herët se që ka qenë e para parë. Për shembull, sa i përket fazës së dytë, e cila ka filluar sot, veprimtaritë sportive dini nuk kanë qenë të lejuara. Mirë po ministria në bashkëpunim me Federatën e Futbollit ka bërë një lehtësim dhe u ka lejuar futbollistëve që spaku deri me 1 qershor t'i kryjnë stërvitjet nën kushtet e një udhëzuesi që është përgatitur së bashku me Federatën dhe ata do të mund të thotë ushtrojnë stërvitjen tani në mënyrë që kur të vijë 1 qershori të jenë gatshëm edhe për aktivitete sportive. Edhe për veprimtaritë e tjera lejnë rregullat e njëjta. Nëse gjatë kësaj faze tregon disiplinë, kujdes gjatë ushtrimit veprimtarisë, atëherë mund të ketë relaksime tjera cilat pillojnë me fazën e tretë me 1 qershor, sepse gjatë kësaj faze do të vlerësohen, do të thotë puna e a ka mundësi që në qershor të punojnë parqet, fillojnë për shembull ceremonitë fetare, qendrat e kujdesit ditor, qendra tregtare etj. Është shumë e rëndësishme që në fazën e dytë që po nis sot dhe që zot deri me 1 qershor bizneset dhe qytetarët të tregojnë disiplinë maksimale për t'i dhënë mundësi fazës së tretë që të startojë ashtu siç ka qenë e paraqitur me tri fazat kur është përcaktuar plani ekonomik i hapjes graduale. Ai ka mund të më thoni se ka ndonjë informacion më të saktë rreth hapjes së qerdheve, me që është një nga temat që po diskutohet shumë nëpër familjet tona, se për zhvilluar veprimtarinë e bizneseve të tyre është shumë e rëndësishme t'i akomodojnë fëmijët. Si do të thjesht? Është një prej pyetjeve më të shpeshta që është bërë këtyre dede, për shkak se nën kuptohet që me hapjen graduale disa punëtorë që kanë punuar në distancë tash mbas se mund t'i kthehen punës rregull dhe normalisht ato i kanë preokupim çështjen e fëmijëve. Tash për tash qerdhet apo kopshtet të ndryshme mbeten të mbyllura, por qendrat e kujdesit ditor do të rivlerësohen gjatë kësaj faze. Në kaluar zakonisht veprimtaria e qerdheve është ndërlidh edhe me veprimtarinë e shkollave, por është një temë shumë e ndjeshme e cila duhet të rivlerësohet sigurisht gjatë kësaj periudhe, eventualisht qershor, para se të merret ndonjë veprim, për shkak se siç e thamë edhe më herët, ende jemi në një fazë kur kontaktet mund të jenë shumë të rrezikshme dhe në këtë aspekt kategoria që duhet mbrojtur më shumë ti normalisht përveç kategorive ndjeshme që janë të moshuarit janë edhe fëmijët dhe me ta duhet pasën e kujtës të shumë feshtë. Pa e ku në falenderoj për këtë paracitje të drejt për drejt, pun të mbarë dhe sukses e juve. Faleminderit edhe juve, pun të mbarë.